Zoti nuk i dha mundësinë që ai të dëgjojë dhe të flasë, por ama i dha dëshirën e madhe për t'u bërë këpucar. Sokol Beko, 46 vjeç, banues në lagje numër 4 të qytetit të Durrësit, pavarësisht se ka lindur pa shisën e të dëgjuarit, ka patur një vullnet të madh për të luftuar kundra asaj që Zoti i fali, dhe duke e bërë atë ndryshe nga të tjerët. Që në moshë të vogël ai ka ndjekur shkollën profesionale të personave me aftësi të kufizuar në Tiranë. Sokoli i martuar tashmë dhe me një djalë që Zoti ja ka falur, por që fatmirësisht dëgjon dhe flet. Përmes shenjave, ai shprehet mjaft i lumtur për djalin e tij, i cili është në moshën 24 vjeçare dhe në shtator diplomohet. Prej 29 vjetësh ai ushtron profesionin si këpucar dhe kjo dhomë e vogël është biznesi i tij. Këtu ai kalon pjesën më të madhe të ditës dhe tashmë merret vesh shumë mirë me qytetarët, të cilët vinë për të rregulluar këpucët e tyre.